Ditën e sotme, një zjarr përfshiu një godin të braktisur në lagjen numër 11 të qytetit, vetëm pak metra larg bulevardit kryesor. Tymi u përhap me shpejtësi në të gjithë zonën. Në vendngjarje shkuan zjarrfiksit, të cilët neutralizuan flakët. Duke qenë se bëhej fjalë për një godin të pabanuar dhe të amortizuar, nuk pati dëme materiale, por kjo situatë krijoi shqetësim te banorët e zonës. Aktualisht vjen puna për zbardhjen e shkaqeve që çuan në rënien e zjarrit. Ndërkohë, vetëm pak ditë më parë, televizioni Adrianet, nëpërmjet një kronike informative, ngriti problematikën e krijuar nga e njëjta godinë që sot ishte nën flak. Banorët e zonës jo vetëm folën për të njëjtën gjendje prej 3 dekadash, por e paralajmëruan rrezikun. Ishtë koha që është bërë, që e kam një për unë dhe nuk i qara, ande e kësej, nuk ishe banushme. Pra ka kohë që është kështu në këtë gjendje? Po, ka. Unë kështu kam një orë, po bëj 30 vjetë këtu. Kjo vetëm pislëkë në zjerë. Këtu dalin në mi, nga matë nërëshme, dhja shifi macët, urno, shifi. Dhe në qatë thosh, ku ka macë, ku ka pislëkë? Jemi pak metra lartë qëndrës. Onë mes qëndrës, s'ka më durë si vetëm në knetë, ku kena pas marë krypë, e ku kena pas kap peshë. Ajo është më të shimë mes i knetës. Në këtu jena në mes durësit, s'ka më durës. Godinat fantazm i identifikonë të gjithë lagjet e qytetit bregdetar. Të rënuara dhe të mbushura me mbeturina, ato shërben një kosisht si stre për përdoruesit e lëndëve narkotike apo endacakët. Nga ana tjetër, duke qënë të amortizuara, këto objekte janë pëthuese të shembura, duke rizikuar në çdo moment jetën e kujdo, pasi janë pjesë e zonave të banuara.